Mi mërëma gjithë dhe të nderuar të lishikues, mirë se erdhët në Repolitics. Në mërëme sotme do të kemi mundësi të trajtojmë një nga temat më aktuale të momentit dhe që lidhet me çështjen Beleri. Por duket se kjo çështje nuk është vetëm një çështje drejtësie, tashmë ka marrë edhe nuancat dhe një konfliktit hapur mes Shqipërisë dhe Greqisë. Kur duket se gjithçka ishte gati për hapin e kapitujve të parë, tre kapitujve të parë, pikërisht duket se Greqia shfaqet me veton e saj dhe kërcënimi grek është tepër serioz. Pavarësisht se ka një përpjekje të Spanjës si drejtuese të Bashkimit Evropian, prezidenca e radhës së Bashkimit Evropian, po edhe të shtetit më të rëndësishëm të BE-s, siç është Gjermania, për të mos lënë Greqinë të përdorë pikërisht veton për të penguar antarësimin dhe hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, duket se kjo deri tani nuk ka dhënë rezultat. Madje pikërisht mediat greke referoheshin sot edhe faktit se pavarësisht presionit evropian, Greqia nuk do të heqë dorë nga përdorimi i vetos, pikërisht derisa Beleri të jetë i lirë dhe të bëjë betimin. Për këtë arsye kam titulluar emisionin Kërcënon Greqia Shqipërinë ose lini të lirë Belerin ose nuk ka integrim. Pra pa Belerin nuk ka integrim. Do të kemi mundësi që trajtojmë me të ftuarit pikërisht këtë temë, duke u nisur jo vetëm nga çështja Beleri, po edhe nga marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë që her pas here përplasen dhe duket që pika kulmore e kësaj përplasje është shpesh herë është Himara. Edhe kësaj radhe duket se kjo është tema. Para se të nisim prezantimin e të ftuarve, do doja të ndiqni pikërisht çfarë ka ndodhur me dy prej shteteve më të rëndësishme të BE-s, siç është Spanja, prezidenca e radhës, dhe Gjermania, në raport me këtë çështje presioni i këtyre dy shteteve ndaj Athinës, por nga ana tjetër dhe qëndrimi i Greqisë zyrtare për çështjen Beleri. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Bllokimi i hapjes zyrtare të negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë për tre grup kapituj të parë e ka vendosur Greqinë në një presion të madh nga institucionet e Bashkimit Evropian. Pas kancelarit gjerman Scholz, i cili ia tha në sy kryeministrit grek se çështjet dy palçe nuk mund të pengojnë integrimin e Shqipërisë. Këtë herë është presidenca spanjolle e BE-s që kritikon ashpër Athinën zyrtare. Gazeta më e madhe greke Kathimerini shkruan se bisedimet intensive diplomatike po zhvillohen me Greqinë me qëllim që të pranojë të firmosë letrën në emër të Këshillit Evropian në Tiranë, në mënyrë që Shqipëria të hapë në dhjetor negociatat me Bashkimin Evropian. Në këtë sfond, Greqia nuk mund të vazhdojë bllokimin e letrës në fjalë për një kohë të gjatë pas përfundimit të procesit të shqyrtimit të Shqipërisë. Për shkak të kësaj dhe në rast se përfundimisht vendos të dërgojë letrën e lartë përmendur nga Këshilli Evropian, Athina po shqyrton hapësirën për bllokimin e fazës tjetër të procesit përkatës, i cili përfshin një raport që përshkruan të gjitha standardet për atë që tashmë ose duhet të ishte përmbushur nga Tirana, si dhe thirrja e një konference ndërqeveritare përkatëse. Greqia është zotuar të bllokojë aspiratat e Tiranës për në BE, përsa kohë nuk zgjidhet çështja e kryebashkiakut të zgjedhur etnik grek Fred Beleri, i burgosur që prej muajit maj në Shqipëri, duke theksuar se të drejtat e tij të njerëzit po shkelen. Shqipëria përfundoi me sukses fazën paraprake të negociatave të antarësimit në BE, procesin e screening të premten e kaluar pas 14 muajsh bisedime. Kjo pra ishte kronika që na flet për konfliktin tashmë të hapur mes Shqipërisë dhe Greqisë. Pas pak do të kemi mundësi të dëgjojmë edhe qëndrimin e kryeministrit Rama dhënë në këtë studio pak ditë më parë në raport me çështjen greke dhe çështjen pikërisht që lidhet me çështjen Beleri. Unë nis me prezantimin e të ftuarve së pari me dy kolega gazetar, Ferdinand Dervishi, mi mbrojmë mirë se erdhe. Ferdinand, kënaqësi që të kam në Repolitics. Gjithashtu me mua në studio është Stavri Marku, mi mbrojmë mirë se erdhe zoti Marku. Arben Meçaj, mi mbrojmë mirë se erdhe, zoti Meçaj, si dhe avokat përparim Çaça, mi mbrojmë mirë se erdhe, zoti Çaça. Do të kemi në fakt dhe dy lidhje Skype, së pari me Edmond Gurin nga Athina, i cili është dhe gazetar dhe avokat, pasi si thash kjo është një çështje që ka mjaft debate edhe në Greqi, si dhe me zotin Marin Suli, i cili është dhe përfaqësues i Omonies, nuk e di nëse e kam në lidhje, po, zoti Suli, mi mbrojmë. Faleminderit për ftesën. Do të lidhemi më njëherë me ju, por doja ta nisja me Ferdinandin. Ferdinand, si e shikoni ju këtë ngjarje, duke qenë se e njihni edhe në aspektin legal, pra çfarë po ndodh me procesin Beleri, ndërkohë Athina
ka një tjetër qasje në raport me temën. Pra, ajo thot nuk përzihemi në çështjet e drejtësisë shqiptare, por duhet lejuar Beleri të bëj betimin. A është e mundur kjo? Ka hapësirë ligjore për ta lejuar? Hapësirë ligjore mund të ketë. Unë di që edhe në rastet ngjashme, në situash kurie i para Burgosur, ka ndodhur me Azgana Haklajn, duke dhe me i deputet tjetër, po? Që ju është bërë mundur të betohen, pra të bëhen deputet. Pra, hapësirë ligjore, sa duket ka. Unë di që në datë 4 dhjetor, GKK-ja, gjykata speciale, po? Do e marri në shqyrtim pikërisht këtë kërkes. Pra, do jetë kërkes vetëm për betimin, jo për çështjen e vjen nga gjykata e lartë. Po? Me fjalë, ato përdoren gjitha shkallët dhe vjen nga gjykata e lartë, që ja thotë që është ajo gjykatë, ose më saktë është spaku, po? Ose struktura që është spaku BKK-ja dhe GKK-ja, pra nga prokurorit e gjykatësit, të cilët e mundësojnë këtë, me që ky është në paraburgim, me mundësojnë që ky të marri këtë lejen për të bërë. Në 4 dhjetor, me që se është dhe si lajmë, përfundon këtë çështje, ka drejt apo jo të betohet? Ka të ngjarë që në këtë seancë gjyqësore ndahet, muhabeti bëhet apo s'bëhet kjo punë. Po. Ka shumë të ngjarë, por nuk është se ka pas precedent të mëparshëm. Precedent të mëparshëm ka pasur. Tani, të flasim si pëlqen politikës shqiptare, përfaqësuar nga kryeministri shqiptar, si u pëlqen grekëve të përfaqësuar nga kryeministri tyre, si na pëlqen neve si popull, si u pëlqen grekëve, këto janë çështje pastaj shumë të mëdha. Të mos harojmë që grekët e kanë trajtuar Shqipërinë të paktën 32 vjetët e fundit si një gjë shumë të vogël, si një shtet shumë të vogël atje matan. Po. Me shumë kujdes ata përballen me turqit për problemet e tyre, dhe me shumë, si tu është, si da e të voglin dhe jetimin atje matan, që mund të ashtypin së herë të duan për balën me shqiptarët. Të sjellim një çështje tjetër, të kujtojmë vitin 2009, kur për të marrë kryeministri asaj kohe Berisha, për të pasur votën greke, për të filluar negociatat për integrimin e Shqipërisë, në Çeki atëherë duhet dorëzonte një dosje. Çka e tillë? Si thua, për pak sa nuk na rrëshkiti në dëmin ton historia e detit, e ndarjes detit. Pra gjithmonë, ka një kërkesë greke. Greket kanë qenë dominues. Po. E kanë përdorur atë kartën që ata janë në Europë, e kanë përdorur atë kartën e tyre në dëm, për mendimin tim, në dëm të popullit shqiptar, sepse këtu dëmi popullit i bëhet, këtu dëmi nuk i bëhet as Sali Berishës, as Edi Ramës, as kujt tjetër. Më kupton? Kjo është. Pastaj po të flasim, pastaj në histori afatgjata të historive, grekët janë shtet 100 vjet përpara nesh, më thuaj. Tek çështja e blerjes votës, që për cilën akuzohet Belerit, cilat janë deri tani se është, është kjo dilema, është në flagrancë, s'është në flagrancë? Çfarë mund të themi? Me sa kuptohet, po? Grekët vetë, sepse atë vinë edhe e takojnë dhe ministra dhe ku diun, kanë kapur dy momente që janë të qënësishme. Flagranca dhe betimi. Po. Asgjë tjetër. Dhe këtu ata gjejnë mundësira në bazë të ligjeve shqiptare që të kapen. Dhe u është dhënë kjo armë që të kapen. Historia e flagrancës është e tillë që ai nuk u kap në flagrancë. Në flagrancë po të kapesh është në momentin që ti je duke e bërë një gjë. Po. Por nuk ishte duke e bërë Fredi, ishte duke e bërë dikush tjetër, pavarësisht se ai ishte i përfshirë. Pra, ishte duke e bërë dikush tjetër në emër të Fredit. Mos gaboj, nuk e di sakt formulën e saj, po ka lidhje me vazhdimin e krimit. Ti po s'u kapen flagrancë në ato moment, e ke vrarë një person, mund të vrash një tjetër, e kupton? Sepse ti nuk je kapur. Kur kapesh flagrancë, ka atë, si thua, qëllimin që ty të ndalohet të vazhdosh veprimtarinë më tej. Pra, kjo është kapja në flagrancë, që ti të mos vazhdosh atë që u kape në moment, mos vazhdosh ta bësh në vazhdim. Mos gaboj, këtu është logjika e flagrancës, që për Fredin, për mendimin tim, nuk qëndron, sepse edhe pse ishte pjesë e të njëjtës
histori, ai nuk ishte në atë moment aty. Ti dikush tjetër po realizonte apo e realizoje të blerjen e votave. Që është një moment ku kapen. Momenti tjetër pastaj është betimi, a bëhet betimi që unë sqarova. Në raste parakaluese, kur jenë në paraburgim, është bërë betimi nga dy deputet. Azga në Haklaj dhe nuk është Mark një të gjë. Ordra? Nuk është një të gjë për deputetin dhe po? Për të zirët lokal. Pse, avokat, mundu asë ka një ligjë që është ligjë që në të rëdëndë në 2015, i cilë e ka absolutisht e ka përsaktuar qartë mënyra se ku betohet kryetari i bashkisë apo i komunës e së kohë apo i bashkisë. Tashmë, sepse me ligjin e ri normalisht nuk ekziston me komunat. Po. Që do thotë që tre janë momentet. E para mandati jepet nga KZ-ja. Po. Pastaj është momenti i dytë që vërtetohet mandati në gjykat. Dhe e treta është shpallja e vlefshmërisë së këtij mandati përpara Këshillit Bashkiak, ku thotë edhe ligji saktësisht bëhet betimi përpara Këshillit Bashkiak. Tani këto se kam dëgjuar shumë histori, këto histori që mund të shkojë nga burgu, shkojnë në notere, tjera, tjera, mund të bëjë betime, tjera, tjera, kjo nuk, të janë pralla. Po. Tani, shpiket të tjera, ekstraligjore, absolutisht mund të ndodhë çdo gjë. Po. Ma dhe gjykata e lartë, mund të ketë një prishmëri në këtë fakt. Jo, jo, nëse këti jepet kohë, nuk mund t'i mbaroj kjo këto punë? Jo, jo, e thjesht e kishtë edhe këtë, mund të ketë një shpikje ose më të themi me që është një situatë seanca e 4 dhjetorit, çfarë mund të ndodhë aty? Mund të ndodhë që gjykata e lartë mund ta ndihmojë. Ka dy vendime apo jo? GKK-ja. Gjykata e lartë po saçi. Po. Po më besoj që ka vendosur gjykata e lartë. Gjykata e lartë ka thënë ajo. Ka vendosur që do ta bëjë GKK-ja dhe nuk mund ta bëjnë gjykatat e tjera të kompetencës ku ai vuan dënimin. Kompetenca është ajo dhe në datë 4 do kemi një zgjidhje. Do kemi një zgjidhje. Mund të ketë një vendim përfundimtar në lidhje me të, por gjithmonë për mendimin tim ka të bëjë me situatën e masës sigurimit. Në mënyrë absolute, nuk ka kur jeni i masë sigurimi të caktuar, siç është sidomos ajo rrisë në burg, nuk mund të konceptohet që po lejojmë që të ikë atje, sepse mandati i kryetarit fillon në momentin që bën betimin dhe mbaron në momentin që betohet kryetari tjetër. Tjetër, po. Aktualisht ai nuk është kryetar, nuk ai nuk ushtron dot detyrën, se nuk ka bërë betimin. Qartë për betimin, dhe pikërisht për këtë, ky një element po kërkohet. Shpikje të tjera, po them ekste ligjore, nëse do i lejohet që të merret një leje dhe të caktuar si do merret kjo leje, nga burgu me leje, nuk është i dënuar. Po pra, gjykata, një sekondë. Nuk ka statusin e të dënuarit, më fal. Në vendimin, po? Në vendimin, më fal, në lajmërimin që ka bërë, po? GKK-ja, gjykata speciale, po? Ka thënë që të pranishin në seancë duhet të jenë edhe përfaqësues nga sistemi i burgjeve. Po tjetër. Po pra. Edhe diçka tjetër që s'më kujtohet. Pra, por ama, nuk interesante kjo gjë, sepse aty vërtet janë thirrur gjithë palët që e kanë në dorë këtë histori. Gjykata për rastet veçanta mund të bëjë dhe po themi një zgjidhje ekstraligjore. Kjo është se jo gjithçka mund të jetë, është rast unik, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Po të las për një zgjidhje vendore, është që unë nuk jam jurist, nuk e di. Sepse pjesa tjetër, unë them çfarë marr. Po, sepse tashmë është çështja kaq e ndërlikuar edhe në aspektin po themi ligjor, sepse edhe në kuptimin e pjesës së mandatit. Mandati mund të përfundojë para kohe kur ti nuk bën betimin. Nuk bën betimin, po, kalon. Po ti nuk do të bëj betimin. Po ky spolejohet. Të bëj betimin. Ka bërë me Okej, okay, nuk është ky rasti atë. Nuk është ky rasti. Pra, të lutem avokat, me që jemi te kjo temë, çfarë mund të ndodhë në 4 dhjetor? Mund të ndodhë që gjykata e posaçme. Sa opsione ka gjykata e posaçme? Mund të ndodhë që të bëhet, po themi, ky lloj versioni jo duke ndryshuar masën, por thjesht t'i jepet një kohë mjaftueshme vetëm kjo pjesa për të shkuar për të bërë betimin dhe pastaj të rikthehet prapë në Këshillin Bashkiak dhe të rikthehet prapë në burg, sepse për ndryshën do duhet të zëvendësohet masa sigurimi. Të gjitha kërkesat për masë sigurimi që janë bërë në të gjitha gjykatat kanë rënë poshtë është, si për zëvendësimi. Me sa kuptova nuk është për masë sigurimi, për ndryshën masë sigurimi. Sa shpra? Është pikërisht për këtë pjesë. Ajo që duhet bërë është ndryshimi dhe zëvendësimi i masës sigurimit, që të jetë një masë sigurimi normalisht më e butë, në mënyrë që të ketë mundësi që të betohet. Por në këto kushte, vetëm thjesht duke dhënë leje, nuk ka statusin të dënuarit. Një të paraburgos nuk jepet leje, përveç raste të flagrante që mund të ketë probleme që do të duhet shkon në spital, ose merret etj etj apo në spitalin e burgut në gjëra të tilla. Pra, edhe çështja e dhënies lejes është e pamundur në gjyrë. Nuk është e parashikuar një gjë të tillë. Nuk është e parashikuar. Gjithatë, le të shohim çfarë mund të ndodhë. Okej, mirë. Stavri, si e shikon këtë histori dhe flasim pak edhe për atë çfarë po bëm, pse Greqia ka qenë ashpër në Shqipërinë. U dukon se marrëdhëniet mes dy kryeministrat ishin fjoll, madje kryeministri ynë bëri edhe një gest, le të themi, më katolik se Papa, vendosi dhe bustin e babait
homologut të ti në Dervician, duke kaluar çdo lloj pritshmërie dhe vjen kjo situatë tani. Çfarë ku jemi këtu mes dy vendeve? Në aspektin juridik, unë jam, do të them, ja lë gjithmonë në dorë juristëve për ta gjykuar të punë, sepse ka shumë aspekte të cilat ligji interpretohet, politika interpreton, ka probleme konstitucionale, probleme të shkallëve të ndryshme. Ashtu si kundërtha dhe avokati sapo foli më parë, ashtu si duhet gjëja e zotit në Suli se si interpreton. Pra, ka një gamë të gjerë. E rëndësishme është, siç është shprehur, domethënë vetë ministri i jashtëm greke, po që edhe mbështesë edhe Beleri dje me intervistën që dha Sky në Greqi. Pra, ai që donte në dy pikpamje e parë për të bërë betimin, për të lejuar për të bërë betimin dhe e dyta pe zullimi i pafajsisë. Do që nuk kupton që nuk ka pse të mua të më gjykojnë të dënuar kur unë s'kam marrë një vendim prerë. Kaq kuptojmë ne si popull. Absolutisht ajo është ajo që ndron. Askush nuk mund ta cënojë një gjë të tillë. Siç tham, ja lëm drejtësisë. Ai është akoma në gjykim. Është në provë drejtësia e Shqipërisë për rastin Beleri. Tani futemi në lojë. Do të thonë nga dita që vendosur veto quhet ajo. Po veto greke pa, pavarësisht se Rama thot ende nuk e besoj që do të jetë. Rama e thot që do ta vendosë, do vazhdoj Greqia me veton. Jo, do shikohet me 15 me 14 15 dhjetor. 13 është samiti i Ballkanit. Diçka e tillë në Europë. 13. Dhjetor samiti i Ballkanit. Të shohim me vendosmërinë me vazhdimsinë e vetos greke, e cila për mendimin tim do të vazhdojë. Pavarësisht se interpretimeve që ne flasim që Spanja, që është kryesuese e Bashkimit Evropian, e hodhin laf, apo Gjermania që gjithmonë mbështet pjesën e saj të satelitëve të shteteve të Evropës, nuk besoj që kjo të jetë një shaka nga ana e Athinës. Loja do të vazhdojë. Çdo vend loja do të vazhdojë deri ku? Vazhdoi vetos. Unë nuk e shikoj gjykimin tim politik nuk e shoh vetëm tek rasti Belerit. Sepse në kapitull është nga me gjëra kapitujve që ka të bëjë me lirë dhe drejtat themelore të njerëzit. Pra ju parashikoni që nga me gjëra i marrë sa pas background. Grekët do të Greqia zyrtare do të vijojë ta luaj këtë kartë diplomatike që ka. Absolutisht, ajo do finalja e Greqisë është gjithmonë që të rregullojë një status në këndvështrimin e Bashkimit Evropian të minoritetit të saj në Shqipëri. Në çë kuptim? Tani cilë që të rriti standardet përveç kësaj të angazhoj proceset e vetëvendosjes që ka kudo edhe në Evropë, edhe në Ballkan. Çdo të thonë vetëvendosje, pra ju shikoni që minoriteti grek. Do të thonë si ta duash ti, do interpretosh si duash ti. Vetëvendosje se po kur mendohet vetëvendosje kanë parasysh serbët në Kosovë. Këtë status kërkon Athina për minoritetin në Shqipëri? Një sekond. Përderisa ju shikoni që statuset e rinj që po fillon të ajornoj Bashkimi Evropian si shëmbull i Kosovës, ashtu të vazhdoj edhe me të tjerët, nuk kam ndonjë problem. Okej, pra jam i sakt në këtë. Po normale. Meqë, besoj se ky është një lajm i ri, ëh, nuk është se ka shkuar deri tani perceptimi në Shqipëri se Greqia po kërkon të njëjti status që kërkon Serbia për serbët në Kosovë, kërkon dhe Greqia për minoritetin grek në Shqipëri. Nuk e di nëse kishe dëgjuar këtë variant apo jo. Jo, shumë e avancuar kjo. Kjo është shumë e avancuar. Për të deklaruar. As greket se kanë. Gjithsesi ai deklaron edhe një tani shumë e avancuar për të deklaruar. Po, përpara Stavrit Dollano sa do ta bëjnë Republikë Autonome. Por që një mos e mërzi. Një sekond, mos interpretoni mendimin tim, mendimin e Greqisë, unë kam mendimin tim pavarur. Por edhe diçka tjetër. Po, dakor, si tezë, si tezë është shumë e fortë. Ka thënë profesor ambasador zoti Murati e ka edhe tezën e asociimit. Siç po ndodh në Kosovë, po do ndodhi edhe këne poshtë në Anju. E ka thënë zoti Kurti në Kosovë, kështu që nuk është ndonjë që hapni arkivat, shikoni. Meqë, mbetemi te kjo tezë, që apo nuk mendon se duhet diskutuar tani. Jo, të hidhet në një hapësirë publike kjo tezë. Është rrezikshme? Është jo rrezikshme, po shumë e guximshme për t'u deklaruar në Shqipëri. Po. Sepse është një pretendim historik i Greqisë. Po një e pavërtet absolutisht e paralizuar për asnjë arsye që të vësh ekuivalencën midis komunitetit dhe pretendimeve serbe në atë territor ku njihen zyrtarisht ajo pjesë që është serbe, dhe serbe, në atë pjesën e Veriut,
me pjesën shqiptare ku as nuk është debatueshme fare një gjë. Tilla që më tepër të himar. Po. Por ai kurs që ne kemi rënë që të gjithë në debatin mediatik është që politikanët grek vinë në Shqipëri dhe të bëjnë argumente juridike. Dhe këtë ekuivalencë të politikanëve grek, politikanëve po them, sepse ka në armin ministra, zëvëns ministra, kryetar bashkish, e ku di gjaun? Ato bëjnë dhe vinë në teritorin e Shqipërisë dhe bëjnë debat juridik. Dhe fillojnë, diskutojnë parimin e prezumimit të papaqësisë. Parimi i prezumimit të papaqësisë është debat tipik juridik. E drejta për të ka përzgjuar një pengesë ligjore dhe për t'u drejtuar pastaj organit dhe të bësh betimin është përsëri parim juridik, është një hapësirë për të cilën ka të drejtë dhe kanë ekskluzitet të diskutojnë vetëm panelet juridike dhe më tepër në këtë diskutim që po bëjmë ne, gjithë ky debat tashmë është deleguar në institucion që quhet Sistemi i Drejtësisë së Republikës së Shqipërisë. Nuk kemi drejtë më të ta debatojmë. Okej, okay, nuk po pyes për këtë, po pyes për qendrimin grek. Të lutem. Kam argument që flas. Nuk kemi në drejtë debatojmë një gjë të tillë. Pse e them nuk kemi drejtë? Sepse po biem në atë kurs që Greqia tenton çështjen ta kaloj në korridorin e drejtave të njerëzit dhe të kthej çështjen çështje evropiane e drejtave të njerëzit në Shqipëri që nuk ekziston fare. Fare. Para çështje drejtave të njerëzit për çështjen Belerit nuk ekziston. Është një prodhim ku të gjithë ne po biem në kursin e politikës greke. Dhe jo pa qëllim, Evropa qëndron shumë i diferente në një veprim të tillë sepse kemi një çështje e cila është futur në sistemin e drejtësisë. Unë mund të kem shumë artikulime për t'i dhënë drejt njërit ose tjetrit. Siç kam të drejtë të them, si mund të barazoj unë Azgan në Haklin me Belerin? Beleri është në burg për vjedhje votat, zotni. Nuk ka precedent që një që vjedh votat të vej të votoj për atë për cilën akuzohet. Zotni, ti po akuzohesh për 10 votat. Dhe mos haroj që jemi 20 vota për para tjetrit. Çka do të thot, paneli vjedhjes votave është determinus në zgjedhjen tate. Por po i heq këtë. Ti po penalizohesh për këtë vepër penale, zotni, për vjedhje votash. Do mbyllësh gojën derisa të marrësh drejtsinë. Nuk mund të thuash ti që shikoj një dënuar ka precedent në Shqipëri ku një dënuar ka vajtur ka votuar. Jo zotni, se nuk kemi precedent të vjedhjes votave fare. Ja rasti i parë i tillë i kapur dhe është totalisht flagrancë. Pse? Sepse në qovë se nuk do të kapi në proces dhe në flagrancë, nuk është ka vetë na i, është ka për grupi që ka krye procesin dhe është në kushtet e flagrancës, po nuk do të futem në këtë debat, se përse i po bjenë kurs në asaj që me drejtë folon që të fillim. Iku kjo. Sepse jemi në një aktivitet që është në kryerjen proces e sipër. E lamë të... Kjo e që flagrancë, e bjenë në proces. Me që e sjaru me 4 djetorë e majë përgjigje. Proces, do të një. Pra, jetë atje të haleja po bën pages lekësh. Përse për të blerë? Dhe ti je aktor në këtë, je dirigenti, je dirigjusi. Ti thua tani që kapet grupi i krimit, pra grupi i drogës, kapet ai spaçatori poshtë, çpun ka kryetari, nuk ka prekur gjë me drogë kryetari i grupit? Ka po banda, ka kërë prekur gjë me drogë, jo thua ti, atëherë nuk arrestohet ka po banda, jo zotni. Ka po banda, spaçator, dhe çfarë janë që të gjithë, që janë në këtë proces të kryes një vepër kriminale, janë absolutisht kushte flagrancës, po përsëri nuk futem këtë debat, po, them. Iku e lang. Debati im i njëjtë është një dhe i vetëm. Jemi në kushtet e shkeljes së drejtave të njerëzit apo jemi në një proces tipik elektoral? Tipik elektoral. Në betejë nuk janë minoriteti me faktorin shqiptar, por është një grupim politik me një grupim tjetër politik. Çka do të thotë? Betejë është politike dhe nuk ka punë shteti grek fare të futet në këtë betejë politike që bëhet Shqipëri. Pse? Sepse unë di që në Himar janë në proces elektoral, pra janë në luftë me njëri tjetrin elektorale, dy minoritarë në kuptimin grek, që për mua nuk janë, sepse unë minoriteti, aq sa i njoh fund historinë e Shqipërisë dhe sa e kam studiuar, Himara, në pretendimin tim dhe në pretendimin e gjithë komunitetit shqiptar, nuk është greke. Okej, okay, një sekondë. Tani, ja të lutem, Goro, unë e di që i përket këtij komuniteti. Po dhe ky i përket një komuniteti. Në qovë se ta shohim si betej të dy komuniteteve që i përkasin si pas grekut komunitetit grek, po dy grek pëndeshen. Fitoj njëri. U shkëllëcënua parimi i minoritetit në këtë rast? Jo. Po qarë u bën të dy u përfajsuan me sigla tipike politike, njëri i majtë tjetëri djathë, fitoj njëri,
Mund të jemi edhe në vjedhje, mund të jemi edhe në çdo tjetër, por jo absolutisht të shkelë drejta vetë njeriu dha që më tepër minoritetit në këtë lloj debati. E, se Greqia, po nuk e ka ngritur as të çështë minoriteti Greqia, as të do të kokën dhe prandaj Greqia nuk ka gjetur për krahe në Bashkimin Evropian, sepse çështja nuk ka të bëj fare me drejtat e njeriu. Po shumë shkurtë dua të lidhem me dy kolegët. Po mos marrim dhe kohën në të ftuarëve të tjerë. Ajo që është e rëndësishme është do duhet thënë që është në kryetherës që kjo lloj vetoje, sepse për veto flitet, pamarësisht se nuk është definuar akoma, kemi të bëjmë me një veto që ka lidhje me identitetin, pra Shqipëria ka cënuar diçka në kuptimin e shtetit grek apo të popullit grek etj etj. Pra në kuptimin e aspektin identitar apo është një veto në kuptimin material, siç kemi ka ndodhur po themi shumë herë në kohët e fundit. Por nuk duhet kujtojmë edhe rastin e Slovakisë me fal të Slovenisë me Kroacinë, për shembull, për sa i përket marrëveshjes së detit. Do ishte shumë e natyrshme po të ndodhte kjo edhe në rastin ton me Greqinë, për sa i përket marrëveshjes së detit. Por nuk është kjo. Po, çfarë është në këtë rast kemi? Por nuk është as në rast konkret që të ketë bëj edhe me minoritetin. Nuk e kanë ngritur në lidhje me minoritetin, sepse po të ishte kështu, që të ishte një çështje europiane, minimalisht do të ishte të shikon a janë përmbushur apo jo kriteret e Kopenhagen në lidhje me minoritetet. Nuk kemi këtu. Kemi të bëjmë, këta e kanë lidhur gjithçka, vetëm thjesht me një person, që quhet Fredi Beliri. Në rastin konkret, e kanë marrë këtë situatë dhe jo më kot janë kapur pikërisht te kapitullet e parë, sepse dihet që tashmë kapitullet e parë janë për nivelin e demokracisë dhe të drejtave njeriu. Dhe presupozohet që në Shqipëri shkelen të drejtave njeriu dhe demokracia është pikërisht në ato nivele që është pikërisht në këtë situatë. Por nëse do të ishte kështu, në rast sepse duam apo s'duam, së pari është në shtetas shqiptar. Po, zotëria. Patjetër, Beliri është shqiptar, po. Madje i zgjedhur kryetari i bashkisë. Do ta them edhe këtë. Është tjetër gjë që nuk e ka të pamundur që të ushtojë funksionin e tij për arsye të tjera, pra që dihen tashmë arsye ligjore apo penale. Në rastin konkret, ajo që shikohet është më tepër të trumbetosh që janë shkelur të drejtat e njerëzit, do duhet ta bësh në vazhdimsi dhe në vijimsi. Po të kemi parasysh një dihet në marrëdhëniet e jashtëzakonshme, tha dhe Ferdinandi, të ndërlikuara të jashtëzakonshme. Por nga 2004 që u përcaktua ajo agenda që quhet Agenda 2014 nga Greqia, dhe në vitin 2014 nuk do shrasi në rast të konkret që në presidencën greke fatikisht ne kemi marrë statusin e vendit kandidat. Pra ka qenë një sponsorizuese, një po themi një përkrahje e jashtëzakonshme Greqisë gjatë gjithë rrugtimit ton në Bashkimin Evropian. Dhe tashmë thjesht për një situatë të tillë, për të stisur këtë lloj situate, tashmë mund të vendoset veto. Unë nuk besoj. Nuk beson dhe veto. Nuk besoj. Do ta diskutojmë, megjithatë zoti Suli, doja një opinion shpejt e pastaj do të lidhem pas publicitetit. Lutem, në raport me atë që tha Marko, nuk e di nëse është një tezë e guximshme, u tha këtu, pra Greqia nuk e ka këtë çështje në Beleri, e ka vetëm një hap të vockël, sepse hapat e mëdhenj të bllokimit do të vijojnë akoma më tej derisa të arrihet aty ku sipas Markos kërkohet e njëjta analogji me Kosovën. Ju e ndani këtë opinion apo është diçka që është thjesht një tezë? Pra, është kjo që po kërkon Greqia sot? Po, para se të përgjigjem për këtë gjë që do të përgjigjem pa diskutim, më duhet që bisedën që po bëni aty ta kthejnë shinat e normalitetit, sepse deri tani nuk ka qenë shinat e normalitetit. Pse? Ja, do ta them, dhe për të bërë të mundur këtë, do më lejoni të lexoj nenin 2 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, i cili thot, sovranitetin e Republikën e Shqipërisë i përket popullit. Populli e ushtron sovranitetin e përmjet përfaqësuesve të tij, të zgjedhur ose drejt për së drejt. Çka do të thot? Që ta kuptoj dhe zoti Meçi që nuk është jurist, 4.000 antarë të popullit shqiptar kanë zgjedhur një antar të popullit shqiptar tjetër dhe vullneti tyre po shkelet ditën në diell në përkëm. Sepse, zoti Beleri, sot që flasim, është në regjim paraburgimi, por prezumohet i pafajshëm. Dhe nuk është i akuzuar për vjedhje votash, si që tha zoti Meçe, por për korupcion pasiv. Që janë dy gjëra tretë ndryshme, kur vjedhje merë dhe korupcion ishtë gjëtjetër. Çka do të thotë, zoti Beleri nuk po kërkon më nxitje nga burgu se janë buri mirë apo janë buri keq. Zoti Beleri thotë, zbatoni sovranitetin e popullit të Imarës. Sovraniteti popullit të Imarës ka vendosur që bashkinë e Imarës do ta qeverisë Fredi Beleri dhe stafi i tij për 4 vite.
dhe e thot, më shoqëroni me polici të betohem, sepse me polici sot kanë vajtur të Eni Çobani për të bërë show në televizor dhe për të rritë pasur klikime në internet. Me polici sot vete në kurs patente, me polici sot vete në kurs angliste, me polici sot largo zot për askënd, vete dhe në varime familjare. Që do të thot që ligji nuk e ka të cituar në mënyrë eksplicite për të zgjedhurit vendor, por çka nuk lejohet, mund ta konfirmoj dhe avokati, çka nuk ndalohet, lejohet në frymën e ligjit. Që do të thot, por në përkëmbet vullneti 4.000 mariotve. Dhe sigurisht që është shkeli e rëndë dhe flagrante e të drejtave dhe lirive të njeriu të Zotit Beleri dhe të drejtave dhe lirive të 4.000 mariotve që të zgjedhin të lirë. Po, mirë, ka një replik me që meqense e përmende. Do t'aja fjallin prapo, me që jemi të replika. Veqe? Zotnia, nuk kam parasysh kush është, por sa po mori... është përfaqësuesi i Omonjes. Sa bukur fare. Sa po mori një pozicion, cilin unë, kur nisa debatin, e disa pikërisht me këtë pozicion. Po. Po i cënohet një drejtë dhe më drejtohet mua dhe më interpreton disa çështje që janë të karakterit juridik. Po. Okej. Dhe unë me drejtë thash, të vetme gjë që unë nuk bëj, asë në debat, është debat juridik. Pse? Sepse kjo qështje është futur në koridore të gjykimit. Pra është mandat i një institucionit tashmë kushtetus në Republikë në Shqipërisë. Po ju në shkipon flagrantë. Kur kjo është debat i institucionit kushtetus, zotnia nuk ka pse më drejtojt mua duke më thënë që Beleri, çuditërisht, është sot në burg për korupcion pasiv është dhe në lekësh, jo për blerje votash. Dhe zotnia merë kurajon sot të na i bëj hasha një të vërtet të madhe që ky korupcion pasiv kishte vetëm një synim, të blinte votat. Tani, ka ty ka një proces, tu ka të drejtë. Unë nuk i futem të lloj debati. Beni i vuri-vurën. Sepse, madje procesi më bëhet interesant. Nuk jam unë, dhe nuk jemi ne si panel këtu, që kemi penalizuar Belerin. Është një institucion shtetëror, i cili në të gjitha nivellet e tij, pa përjashtim, nuk ka gjveshur Belerin nga akuza që po diskutojmë për blerje votas, qoftë ky me të shuqyrë në korupcion që quhet pasiv. Por, këta zotrin, për para se ministri jashtëm, i cili flet në Shqipëri për drejtat i minoritetit, ti drejtohet mediatikisht, kryeministri i Shqipërisë dhe ti thotë liroma Belerin se unë nuk të hajap këtë hapësirën në Evropë, për para se ti bëjë gjitha këto, ti markë gjithë avokat që i ka jo pak, të futë sistemi drejtësisë, dhe kur fletë sistemi drejtësisë, të gjithë që farë janë nga pas të jetë, të cilët duan të bëjnë politikë dhe duan të bëjnë atë nacionalizmin e tyre që për hirë të vërtetës i ka te kaluar për masat e konceptushme tona të një nacionalizmi, të mos i drejtojnë medias publike, po t'i drejtojnë ati sistemi dhe unë di mjaftë mirë që Bashkimi Evropian, qoftë Greqia, qoftë Parlamenti Evropian, të gjithë janë investitorët kryesorë dhe ata që kanë përkrahur sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Debatin, zotnia, për hitë vërtetës, nuk do të bëjmë mua. Debatin, jo publik tashmë. Unë, hoqa dorë nga debatin publik, një gjithë të tilë me sistemin e drejtësisë. E mora vesh me që, mos nalemi kështë... Po, zotit Suli, të talëm pas publicitetit përgjigjën e pyetjes dytë, atë që tezën e Markos që është pak shumë e madhe si tezë, nuk e di nëse është e vërtet apo jo, po do doja dhe opinionin tuaj. Pas hapësirës publicitare. Ok. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt, jemi duke diskutuar situatën as pak të mirë politike mes dy vendeve, ndërkohë me ne është bashkuar nga Athina dhe Edmond Guri, mi mbrëm avokat. Mi mbrëm Athina? Po, më dëgjon, të lutem? Zoti Guri, më dëgjoni, mirë? Po. Ok, mirë mbrëma, para se të ju bëj pyetjen juve për çfarë po ndodhë, kisha një pyetje për Zotin Suli në raport me...
tezën, super tezën e frikshme që hodhi Marko në studio, që Greqia ka në plan ta zgjeroj pikrisht çështjen e vetos, deri sa të arrijë atë që kërkon Serbia në Kosovë me Serbët, të arrijë Greqia me minoritetin në Shqipëri. Zoti Suli, ju jeni ndjeni, ka një plan të tillë nga Athina apo jo? Juve një letër sqarose për pozicionin e saj në raport me qëndrimin që komban për kapitullit e parë që kërkon të hapi Shqipëria me bashkimin evropian, dhe ato janë të respektohet legislacionin në fuqi i Shqipërisë, ka do të thotë prezumimin e pafajësisë e Zotit Beleri, të gjykohet me standarde europiane si një vend i cili pretendon që duhet të hyjë në bashkimin evropian, dhe të ketë barazia ligjore dhe sundimi ligjit jeti barabart për çdo shtetas shqiptar. Asnjë gjë më tepër se kaq, kjo është me pikë dhe nuk ka presë. Pra deri këtu dalet, asgjë më tepër po thoni? Absolutisht jo. Ju e përkrani këtë që po bën Greqia ndaj Shqipërisë për integrimin? Unë në fakt mendoj që një nga pyetjet që duhet të bëjmë në panel dhe vetes tonë, nuk është në fakt çfarë thot Greqia për ne. Është një pyetje që duhet t'ja bëjmë vetes që a jemi ne gati, a kemi ne shtet ligjor, a sundon ligji njësoj për të gjithë, a kemi ne qasje europiane në raport me një rast të tillë që ka një person i zgjedhur me vullnetin e 4000 vetave për shkak të dy shtetësisë, po persekutohet dhe është burg politik. Të gjitha këto pyetje unë kam përgjigjen time dhe më duket se neve nuk kemi një qasje europiane në raport me këtë. Po, ku e nxjerrni këtë konkluzion, ndërkohë që gjitha shkallët e gjysorit të këtij vendi, të një gjysor që është mbështetur fuqimisht nga BE-ja, japin të njëjtën përgjigje për zotin Beleri? Po, unë mendoj që askush nga juve nuk ka memorie të shkurtër në panel, çka do të thotë që duhet të bëjmë një analizë të fakteve para se të mbrim në një konkluzion me dedukcion logjik, po themi. Në datën 10 maj, një kryeministri i një vendi që pretendon të hyjë në Europë në mënyrë të pa princip, shan dhe ofendon kundështari në garë, me sharje rrugaçërore, të një njeriu jo normal. Pas 2 ditëve iniciohet një çështje dhe në orën 12 të natës rrëmbehet kandidati. Pastaj sqarimin e flagrancës u bën shumë. Zoti Suli, të lutem për hir të vërtetës, nëse përdorni termin rrëmbehet, duhet të ndryhë se këtu nuk u rrëmbye njëri. Ai u mor nga organet e këtij vendi, organet policore të këtij vendi. Nuk është arrestim, nuk është rrëmbim. Mos e ngatroni. Tani rrëmbim në kush është flagrancë? Kush e dëgjon këtë emision? Çka ka ndodhur me Belerin? Jo, e ka marrë policia shqiptare se ka rrëmbyer njëri. Jo. Si jo? Policia shqiptare e ka rëmbyer, e ka ngritur peshë, e ka marrë në 11 të natës dhe e ka arrestuar në orën 8 të mëngjesit. Do me thënë e ka mbajtur 10 orë të rëmbyer, pa i dhënë as kujt dhe as avokatit të vetë as një shpjegim. Ka qenë në stafë në ndaluar. Jo, la grantë, me pizza, avokati më thotë që ka qenë në kostë. Të lutem, zoti Suli, avokati në studio më thotë që ka qenë në statusin e personit të ndaluar. Dhe e ka të drejtë policia. Arrestimi është bërë më brapa. Absolutisht. Po dokumentat bëhen më vonë, nuk bëhen moment. Shoqërohesh në komisariat. O zoti Meçi, je jurist apo jo tani, se mos ta thua. Me ty e ka. Lëre më thoj procedurat një herë. Unë të mësoj procedurën e Shqipëri, po e ke duar të rëmbështetit. Shumë e rëndësishme kjo. Nuk po flasim për teori betoni, se tani për ligje. Ngriti tre çështje që kërkon shteti grek. Tre çështje ngriti. Po. Prezumimin e pafajësisë. Unë nuk di që në Shqipëri të gjithë kriminalët që i arreston flagrancë shteti shqiptar i le të lirë, sepse prezumimi i pafajësisë nuk i lejon pa ama që prezumon të pafajshëm kushdo. Pra, tjetër që nuk ka ti të shmohuar, s'është shmohuar Belerit këtë. Një minutë. Tjetër është koncepti prezumimit të pafajësisë dhe tjetri është koncepti i lirisë zotni, sepse koncepti prezumimit ka nga pas dhe masën të sigurisë. Dhe masën e sigurisë është edhe arrest me burg. Po megjithatë, je i prezumuar i pafajshëm zotni. Pra, prezumimi i pafajësisë nuk ka të bëj, nuk është i lidhur fare me masën e sigurisë. Fare. Dhe çfarë bëjnë tani? Jam i pafajshëm thotë? U sot gjithë kriminalët që ti ke, dhe që u kap grupi para 5 ditësh, të gjithë këta janë prezumuar pafajshëm. Dhe sipas jurisprudencës greke, të gjithë këta duhet të jenë të lirë. Pse?
sepse si pas kushtetuse rëfundimi, prezumimi i pafajësisë do thotë që këta duhet të lirë, s'është e vërtetë zotni, sepse prezumimi i pafajësisë gjithmonë shoqërohet, gjithmonë shoqërohet me mas sigurie. Mas sigurisë është e debatueshme. Prezumimi i pafajësisë bie në argument. E para e dyta, tre çështje që ngriti. Shiko tani, e dyta që ngriti tha, po përsekuohet një person për shkak të dy shtetësisë. Unë deri më sot nuk di që të ketë nga shteti shqiptar, nga policia shqiptare një akuzë për një person i cili ka dy shtetësi. Di vetëm që bëhet akuzë ndaj personi i cili është i barabartë shtetas shqiptar dhe gëzon të gjitha liritë politike të Republikës së Shqipërisë, por është kapur në kushtet e flagrancës për blerje votash. E treta? Po. E treta, si pas zotnive, si pas zotnive, kërkon barazi për paraligjit. Tani, të tre këto çështje, kujt ja kërkon? Kujt ja kërkon zotni? Sepse që ti thua shtetit shqiptar dhe të barazosh shtetin shqiptar me atë sistem që quhet sistemi i drejtësisë të Republikës së Shqipërisë, ky është e dyta gjë që bëjnë këta dhe që kanë arritur i debati politik ta futin jurisprudencë dhe bëjnë barazimin dhe përsëri të njëjtën gjë bëri. Përsëri ti dhe njëherë tre kërkesat që kërkon shteti grek. Të tre kërkesat që kanë bënë me shtetin grek, që pretendon shteti grek dhe që do ta kalojë çështjen për shkelje drejtave të njerëzit në Evropë dhe që tenton ta manipulojë situatën, kanë të bëjnë me sistemin e drejtësisë zotni. E kuptova. Me sistemin e drejtësisë që do të thotë, nuk e punë me sistemin politik, nuk e punë me qeverinë, nuk e punë me pushtetet e tjera dhe me parlamentin. Ke me një nga pushtetet që është sistemi i drejtësisë. Penalizohet zotni sistemi i drejtësisë. Zoti Suli, për ta përgjigje për te kjo pyeti, çfarë mund të bëj Rama në këtë rast, sepse gjithë shigjeta e Athinës zyrtare është tek Rama. S'ka asha sirë, zotë. Në time, unë nuk kërkova që zoti Beleri të lijet i lirë. Po. E shtërmëron zoti Meqa i fjallën time, sepse i intereson. Si qërë që kuptohë, dërë të di. Të lutë Meqa, letë përgjigjet. Po, zotë Suli. Unë ju thash që zoti Beleri në situatën juridike në të cilën gjendet sot, të njëjtën gjë po thotë dhe Greqia, asnjë zyrtar i Greqisë në asnjë sekond nuk ka përmendur lirimin e zotit Beleri. Ka përmendur prezumimin e pafajësisë, lejimin e tij për të bërë betimin si një çështje ligjore shqiptare dhe nuk ka as dispozitë ligjore që të lejon këtë gjë zotin në Shqipëri. O zotri, nuk ka si dispozit i tillë. Beton Morbur nuk je specialist. Ore, nuk ka i dispozit i tillë, ti mund të kërkosh çfarë duash, po s'ka në Shqipëri dispozit i tillë. Nuk, ligji i shtetit shqiptar nuk është marrë beton. Nuk ka dispozit. Nuk është marrë beton i kodit të procedurës penale. Një opozitar vazhdon të jetë në burg edhe sot e kësaj dite dhe nuk e lat të dilte në zgjedhje vetëm për këtë punë. Në Greqi është. Sot në këtë moment flasim. Okay. Pra, kandarin e drejtësisë vendosen në sinë Greqi dhe këtu. Zotë Suli, qëndro pak të lutem, se duat të përfshi pak dhe kolegun Guri nga Athina. Zotë Guri, qëfar po ndodhë realisht me Athinën zyrtare? Është një përpjekje realisht për ta penguar Shqipërinë apo fshihet diçka pas çështjes Beleri, si pas jush? Ka një tratim për të penguar, por di që Greqia, si që ka treguar në të kaluarën, mbron interesat e saj, mbron interesat e saj, dhe rasti konkret, shteti shqiptar, në mënyrë si është proceduar, lë shumë për të interpretuar, apo ka hapësirë për, ta themi, edhe për pjesën politike, për datë ligjore, rreth rastit në fjalë të kryetarit të bashkisë të zgjedhur me votën e qytetarëve të Himarës, zotit Beleri. Ajo që ka rëndësi për të theksuar, duke marrë parasysh të dy vendet, është fakti që fatkeqësisht Greqia nuk ka informacionin e drejtë të sakt lidhur me zhvillimin në Shqipëri, por ka qenë i njashëm, ndaj dhe ka qenë reagimi shumë njashëm në fillim, po t'i kthehemi në retrospektiv, të shikojmë deklaratat e kryeministrit zyrtar më të lartë të Greqisë, ka qenë jo thjesht ndryshje politike, por qenë të drejtë dhe kërcënuese. Dhe kjo ka qenë linja e pashkëputur e Greqisë dhe do vazhdoj edhe më tej. Nëse do arrihet në pikën kulminante që Greqia të vendosë një veto, kjo vetëm për të parë gjatë rrugës. Por në aspekt ndërkombëtar, Greqia aktualisht nuk ka arritur që të marrë një mbështetje të gjerë, si në Evropë, por dhe për të vetë antikës. Gjithsesi, vijohet, vazhdohet nga figurat politike dhe vetë shteti grek dhe politika greke, të jetë në drejtimin e saj, duke mbështetur me gjitha mundësit dhe forcët që ka kryetari e zgjedhur me votën këtyre të bashkisë së Himarës në Beleri. Ky është në kontekstin e përgjithshëm që do vazhdet këtë gjë. Edhe në etapa të tjera do të ketë përsëri veto. Okej. Zoti Guri, dua të përfshi pak edhe debatin që u bë, se ka një perceptim në Shqipëri se gjithçka po bëhet për Himarën, për ta shpallur ose përpjekja e Greqisë është që të shpallet Himara në zonë minoritare. Ka një
plan ande nga Athina për këtë çështje, apo është, le të themi, pjesë e vetëm disa qarqeve, le të themi, ekstreme të Greqisë që shpeshherë shfaqin krye në raport me Shqipërinë, kanë tendenca të kësaj natyre. Pra, është një tezë e këtyre ekstremeve, apo është një tezë që mbështetet edhe nga zyrtarët të Athinës? Athina zyrtare, unë nuk kam konstatuar deri më sot të ketë një qëndrim të tillë, madje apo të ketë ide eksasponiste. Ajo që është konstatuar dhe zhvëre, duke marrë parasysh që në momentin që në pushtet ka qenë Partia e Laos, i ka qenë një parti me ide shumë të djatha, më pas ishte Hakim i Art, i cili ishte u shpallë madje edhe një organizatë kriminale terroriste, e cila u dënua dhe ishte përbërë nga element kriminal fashist me kuptimin e filcar, i cili krijuan madje edhe grupe të gatshme duke sfiduar rendin dhe ligjin. Ka në vimësi dy partit tjera të ekstremit të jatë që ndonë në parlament, të cilat ndjekin këtë rrymë. Por, Athina zyrtare, për te i gjërave, nuk ka pasur në një deklaratë apo indici që të ketë ide të tila si që ju përmëndën për në tuaj. Pra, gjithmonë dhe gjithka është orientuar në kontekstin e mbrojtjes zetave të mintarëve grek në Shqipëri dhe të drejtës kë siç dhe thanë para forcës të prezonimit të përfaqësisë të zotit Beleri. Kjo është në kontekstin dhe në pozicion zyrtare. Ajo që vjen tre fatkeqësisht është që për shembull vlen të theksohet, ky debat që bën në televizionin tuaj fatkeqësisht nuk bëhet në Greqi, që të ketë një opinion ndryshe, por çdo gjë ka një direktivë apo ka një mënyrë diskutimi krejt ndryshe. Kjo është? Pra nuk ka një mendim ndryshe. Cili është debati në Greqi, pra të gjithë janë pro Belerit apo jo? Pak a shumë. Në Greqi deri më sot nuk ka pasur një debat të mirëfillt, siç ndodh shpesh apo çdo ditë në televizionin shqiptar, ku secili ka lirinë e të shprehurit dhe mundësinë për të thënë çdo lloj ide apo mendimi që ai mendon dhe legjikon. Në Greqi kjo nuk ndodh. Madje mund të përmendë rastin e zëvendës ministrit të jashtëm në kohën e Ciprit, i cili ndërkohë që bën një citim për zotin Beleri, usulua, ta themi, politikisht apo edhe mediatikisht nga thuajse të gjitha mediat, gjë e cila ishte i vetmi zë që mund të themi ishte ndryshe apo një mendim ndryshe në Greqi. Pra kjo është diçka që është faktike. Ajo që mund të them është që Edmond do të thotë që do ta bëj pak me batut, do të thotë që ne jemi më europian se grekët në këtë aspekt apo jo. Ktu ka hapësirë për gjitha zërat. Nuk e di është mirë apo keq, po ky është fakt. Më vjen mirë që në Shqipëri ka hapësirë për gjitha zërat, madje ka hapësirë për zëra që janë vërtet lënë shumë për të shkruar në mënyrën se si shprehen apo çfarë pretendojnë, por gjithsesi gjen hapësirë në vendet publike. Unë do të shkoja një hap më tej nëse më lejoni. Ajo që ndodh fatkeqësisht është që e gjithë kjo klimë, e gjithë kjo situatë, edhe pse politikisht mund të rëndoj apo të përfitoj një palë, qoftë mëqëtaqë në rrasin konkret, që përdori për fushat, apo rama në të rrasë, për të më dalë një, si një patriot i madhë, fatkeqësisht ka një rëndes lidhur me mënyrën e jetesës, apo të themi cilësinë e jetesës të shtetar shqiptar që jetojnë në Greqi. Që do të thotë, aktualisht, kemi 30 vjetë që pjesa me madhe të jere më shumë se 6%, sot që akullojme një dokument i cili është aplikuar për lëvimin e lejes ndërtimit, një format A4 që ka vlefshmëri vetëm brenda Greqisë. Madje fatkeqësisht shumë herë ky dokument nuk ngjitet. Pra, ky është një pjesë e cila gjykoj dhe mendoj që të paktën Greqia nuk e nderon si një shtet demokratik, si një shtet i së drejtë, si një shtet që vërtet nëse dikush futet në rrugë ligjore, do e gjej drejtën e tij. Qëndroj pak, zoti, po, vetëm kisha diçka, ta nisim me Ferdinand. Ferdinand, është Himara themra Akilit, se po përdor dhe unë këtë metaforën e Akilit, themrës së ti, dhe le të themi, apo Kali Trojës, le të themi, dredhia greke që me famë motrore. Është Himara qëllimi finali i Greqisë? Unë do ta nis me një histori që e kam prekur me duar dhe e kam përfshirë një dokumentar timin. Shumë do me thënë se. Jemi në vitin 1924 dhe në këtë periud Jugoslavia mori Shënaumin. Nuk po i fyjm debatit se qa në dhanë ata si këmbim, sepse sot e kësa dite është ende shumë e pa qartë, nëse morëm më te pra humbë më shumë, gjithësi. Por në këtë periud, kur u bë fakti kryer kalimi Shënaumit Jugoslave, mediat greke shkruanin, ja, Jugoslavët din të marrin, ne nuk din të marrin.
24. Pra, edhe kjo ishte sjellë si thua ishin fotografuar, më duket ato të shtypit, gazetat greke nga diplomatët tanë, sepse kishim diplomatë në atko përfaqësues në 24 në Greqi. Pra, ideja është që Greqia dhe Jugoslavia, apo Serbia aktualisht, sepse Jugoslavia është përbërë, kanë bërë shtetet e tyre shumë më përpara se ne, kanë pasur të qarta, si thua, vizionin se si të zmadhohen në teritoret e shteteve tjera, ja kanë arritë qëllimit, serbët dhe slavët kanë asimiluar një pjesë shumë të madhe nga veriu të Shqipërisë, të teritoreve të banuara nga shqiptarët historikisht, po e njëta gjë dhe nga Greqia, po mos harrojmë kemi Çamrin, një histori që e njohim gjithë e tjera. Ideja është që gjatë gjithë kohës, ato kanë punuar dhe nuk kanë ndryshuar ndonjëherë qasjen e tyre në këtë lloj ekspansioni. Tani do thosh që ore nuk ndryshohen kufit, por mos harrojmë që ne kemi një çështje çame. Që e ngrem her pas here, tjera, që ka ca zera, po edhe si ka ato zera, që ndonjëherë mua më duket sikur ato zera që ka më mirë, në fjalë në sytë e grekëve janë ata që duhen, e tjera. Ideja është që sa më shumë logikisht ta hedhësh hapin ti, aty ku e ngulti Gozhdën, te gjiri i Gramës ku e ngulin grekët, deri aty është tokë greke, edhe i këpusin një edhe fusin Gjirokastër për me edhe Korçën, te ton, shpëton, shpëton, vetëm Vlora. Po flas për tezën greke, teze nuk po flas për tezën time. Pra teza greke duke se ideja nuk është pa vend. Ideja është që sa më larg ta hedhësh ti atë ganxhën, më kupton, aq më fort je ti në ballafaqim. Po. Më kupton, sa më poshtë ta mbash ti atë ganxhën, po ta mbash në çamëri ta zën. Është ajo shpreha kërkon shumë dhe merr më pak. Dhe merr më pak. Po. Po pra, diçka merr ama. Sepse gjithë kjo historia, e Himarës, edhe Rëmiut, apo e gjitha atyre fshatrave që flasin greqisht dhe shqip aty, është një histori artificiale. Pse është artificiale? Sepse është një zonë historike shqiptare. Ata mund të ndihen grek, mund të themi që ne jemi grek, mund të kërkojnë shtetësi greke, ashtu si që mund të kërkojnë dhe shtetësi bangladeshase. E kanë këtë të drejtë. Por ato toka aty janë shqiptare. Pararësit e tyre kanë shenë shqiptarë. Në vitin 1700 i shkruanin Ekaterinës së Rusisë, një perandë që ishte caresh shumë e plot fuqishme, një periudhë që Rusia ka qenë superfuqi ushtarake botërore. I shkruanin, ne jemi shqiptar nga Himara, pleqësia Himarës. Jemi shqiptar si ata që janë deri në Bosnjë. Ke parasysh, kanë asimiluar, nuk jemi më deri në Bosnjë. Po 1700 pas kemi qenë deri në Bosnjë. Kjo është historia që manipulohet. Sigurisht që në Himarë dhe në ato zona mund të gjesh gjak grek. Ka fise, mund të ketë fise, që janë shtuar, por është tokë shqiptare. Ka dhe një histori tjetër. Po fisi Marko është grek? Me që kemi dhe të malin... Nuk është grek. Nuk ka lidhje fare. Flasim për 4 fise që janë. Unë kujtoj 2 mbi emra, në Renzi, që janë tamam, nuk po më këtojnë të tjertë, janë 4 mbjemra vetëm, nuk është as Bolano, as këtë tjetëri që është aktualisht Beleri? Jo, as Beleri, as Bolano, as Jorgo Gora. As një brektyre së është? Jo, së është askush. As një familje greke? Edhe vetë e thonë. Tani, ka dhe një histori që duha të themë. Është e viteve, në basë të e Skënderbeu, djali vetë u vendosë në Itali. Dhe ato kanë ndërmarë një sulm në drejtim Shqipërisë për të marrë pronat e tatit, për të rikthyer në pushtet si familje. Dhe kishin ndarë punët. Në Himar, sulmon, krokodil flava, një nga ajo zonë aty. Dhe a je merë Himarën. Pra, Gjoni, mos gaboj emri i djalit, dështoj në fushatën e vetë. Por, ky Himarioti nuk dështoj. Ishën shumë të fortë. Dhe aty ka kapur Peng, pashajin që vinte nga Vlora me trupa, që ishte një emër shumë i madh për perandorin Osmane. Ja ka dhënë Gjonit, ja ka dorëzuar, sepse kishin shumë vlerë,
dhe ai pastaj ka dorëzuar mbretit Napolit që financonte, që si thua, edhe gjithë këtë mësimin ushtarake. Pra Himara u mor, e morën shqiptarët, pasardhësit e Skënderbeut. Pra në gjithë historinë e saj, Himara është shqiptare. Toka aty është shqiptare. Banorë të ndryshëm mund të vetë identifikohen si grek, si vlav, si bangladeshas, çka të duan të bëjnë. Por toka nuk ndryshon. Por toka nuk ndryshon. Okay. Ka dy zona minoritare në Shqipëri. Po. Vurgu dhe Dropulli. Dropull. Të njohura në çdo kohë, të banuara me fshatra që flasin greqisht, pafundësisht e tjera tjera. Ka familje të caktuara në Bregdetin nga Zërmiu deri poshtë, familje të caktuara që flasin greqisht, mbase edhe për kohë të gjata, sepse duhet të kuptojmë një gjë që se kuptojmë ne shqiptarët dot kur. Pa. Ata njerëz aty nuk e kanë pas fytyrën nga Tirana. Ata njerëz aty e kanë pas fytyrën nga Korfuzi, nga Athina e tjera e tjera. E kishin shumë të vështirë të vinin në Tiranë. Po dhe Tirana s'ka pas në një gjesë, s'ka qenë një zhvillim në atë periudhë, po shkonin të mjekoheshin në Korfuz, në Athinë, e tjera. Shkonin të arsimoheshin andej. Pra, ka një ndërhyrje kulturore, arsimore, e tjera që e futet aty. Më kupton, por e vërteta historike është kjo, për të flasim për histori. Pastaj, se qa shtërmërohet, qa bëhet, rakadaka, andej, e tjera, janë gjitha budallike dhe gjitha jo të drejta. Stavri? Dole që si e familje minoritare, shu që... Vetë qefi që të gjithë sa bisedoj, ku vetën për studio, vetëm e i marën, merën historinë e saj. Unë nuk pyta njërë, ore, ti zotni, nga i e që nuk bërë njërë historinë e vëllit tëndë. Të gjithë të klasi për ne jemi mbledhë për Greqinë. Pra, marën jemi mbledhë, nuk jemi mbledhë për marën e të morë. Të klasu për marën e të morë, tani të blidhën. Se ande vi. I po belshin. Jo, është, ka drejtë, tu është emisioni për Himarën. Kole tezën, bombën që the, Himarën po kërkohet të bëtë minoritet. Ku shë di, mbani peshqirët gati, se si djetë për një 5-6 muaj, se mund ndodhi. Qëto, qëto ndodhi? Jo në kuptimin që thua ti, jo ande, jo këtej. Leti Himarën me radhë gjera. Po. Flasim për sëri për vetën greke. Kini kujdes. Në historinë moderne të NATO-s dhe të bashkimit evropian, kemi të bëjmë një veto ndaj Republikës Macedonisë veri nga Greqia. Edhe për para se të filon të vetua, që ka filluar që në vitin 1991, veto greke ka filluar 91-in me Macedoninë, për shkak të emrit. Dhe u acauruar më tej në vitin 2008, kur Karamalis, kryeministri i Greqisë, vendosi veto ndaj Macedonisë sot veriut, për shkak të emrit dhe për shkak dhe të kulturës familjes së tij që kishte nacionaliste, si Karamalisi i Xhaxhaj i tij që ka qenë kryeministër. Dhe shfrytëzoi atë veto dhe vendosi. Po. Tani e njëjta gjë mund të përsëritet edhe me Shqipërinë, po thua? Jo, duhet t'ju bëj një retrospektiv të ngjarjeve që si vendos Greqia veto, se këtu gjithmonë e marrim me shaka një veto. Jo, nuk është shaka. Ju keni 6 muaj në vitin 2005, Slovenia blokonte për 6 muaj me radhë në qytetin Pirin, për shkak se kufiri kalonte në një shtëpi e cila nuk ishte deklaruar lavatriçën. Pra, është për të qeshur kjo? Jo, 6 muaj dhe mbajti. Mbajti peng. Slovenia, Kroacia. Po qeshur jo, emisioni është shumë serios. Tu është problemi, pse duhet të... Për një, të lutem, për një zyrtar që një bashki që është shumë e vogël... Jo, nuk është e vogël bashkia. Ju të tashi bëni historinë që ka të madhe. Pra, nuk në banor, po themë. Jo, një sekund. Sa banor ka? Vlerësoni pozicion gjeografik. Me 4.000 votus fitoi. Të ardhurat, të lutem, tani futemi në temë të Himarës. Të ardhurat e Himarës në GDP-në e Shqipërisë për turizmin përbëjnë 45%. Pra, në qofse 45% të turizmit. Në qofse statistikat e Shqipërisë kanë qenë. Nuk ka vlora shumë e madhe si Himarë. Jo, nuk ka më madhe. Atje është shumë e madhe më madhe. Parat kalojnë më tepër, tatime kalojnë më tepër, gjirojnë më tepër para. Tjetër gjë, nëse po shikon le të referojmë të lutem, le të referojmë merit të dhëna nga tatimet. Nuk ka mundësi. Merit të dhëna nga tatimet. Pra, nëse kemi të bëjmë me një vend i cili gjeneron kaq shumë para, sigurisht që mafiosët e Tiranës nuk lëshojnë pe për të shfrytzuar strategjitë ekonomike, për të shfrytzuar ligjet e investimeve strategjike, për të marrë çdo metër katror nga 99 vjet, nga 1.5 euro metri katror nga shteti, merë toka si të doni ju, në qështë të doni ju, ja u japin të tjerve, klientëve të tjerë, dhe flasin pastaj për të bërë historinë e Himarës, për të bërë nacionalizmin e Himarës, për të shpikur atë dhe për shpikur këtë. A i atje avokatit e tha shumë mirë.
4.000 përfajsues votus duan zgjidhje dhe a i zotnjat vit bëj betimin tu. Okej, okay, shkojmë në publicitet. Sepse në të kundër, pastaj, ne do vazhdojmë, do shikojmë e curin e vetos greke si që ka bërë dhe me vëndet tjera. Publicitet dhe rikthejmë me njerë me Meçen dhe zotin Çaça. Pas pak. Rikthehemi sërish në transmitim të drejtë për drejt. Pjesa e tretë është pak më e shkurtër Meçaj, do të mbedhemi tek ajo që tha dhe atëre dhe Marko që është serioze vedo greke dhe Shqipëria ka për dy çështje. Po. Së pari Edi Rama në proces elektoral nuk ka qenë kryeminist i Shqipërisë, por ka qenë kryetari i Partisë Socialiste. Të ndalojmë gjërat. Dhe si kryetari i Partisë Socialiste në çdo vend ku ka vajtur kundërshtarin e partisë vet, e ka penalizuar, dhe ku e ka penalizuar? Në pikën me të cilin e i bënde propagandë. Jemi në fushat elektorale. Propaganda e Belerit ka qenë teza. Kjo tezë ka qenë. Tani si mund pranoshti që kryetari Partisë Socialiste të futet në një territor kur kundërshtari vet, i cili vinte i propozuar edhe nga Partia Demokratike, që skandali më i madh pastaj më, të mos goditet nga kryetari Partisë Socialiste për një tezë që është tipike nacionaliste, për të cilën unë vetë personalisht jam angazhuar që në 30 vjet përpara. Se 30 vjet përpara kjo lloj politike ka qenë politika më agresive që ka bërë shteti grek nëpërmjet kishës dhe nëpërmjet agjenturës së vet në këtë territor. Duke konvertuar shqiptar të tërë me pasaport me emër të asaj pasaporte, në emër të atyre ndihmave që jepet greke. E njëjta tezë më dilte me Pelerin dhe kryetari Partisë Socialiste mos flas. Jo, zotni, do flasë që keme të. Por, kur a i në fushat e lokarare flet, ti thua kryeministri Shqipërisë më goditi kandidatit dhe a godazë, zotni. E do të a godazë dhe tjetë krenarë që e godet bile. E dhe mere te si duashti. Kjo është e para, e dyta. Po e të gjoj ti këtu që flet, populli i Mariot votoi për Belerin. Së është e vërtet, zotni? Sëpse në që zotë marësh bashkine i marës, e di dikush është pjesë e bashkisë i marës? Është gjysme labris, është shatim. Kuqi. Kuqi kur nuk ka qenë grek. Tërbaqi nuk ka qenë kur grek. Bolena s'ka qenë kur greke. Ftera s'ka qenë kur greke. Piluri s'ka qenë kur grek. Po thonë që Beleri. Do të vazhdojmë në një vit më fal. Slavë, do të vemi vazhdojmë. Do të vemi në vuno. Vuno është. Pra me fjalë, në këtë zonë nuk është e vërtetë që kanë votuar minoriteti grek zotni. Sepse është një territor i cili ka ndërthurje të gjithë komuniteteve. Gjithë lufta bëhet për i marrë dhe gjithë ne futemi në kurthin që na bëjnë këta këtu, duke na thënë që ni marr ka votuar i variotë dhe fillojmë. Është i marrë greke se është i marrë greke. Vetëm dija. Jo zotni. Bëni të kotoj një diçka. Ashtu tepër marrë. Mos ta bëjmë çështje ne dhe ata. Dëgjoj tani se po vi të lutem tani sepse ne po bie në kurthin që na fut greku dhe bëjmë debatet e kurthit të tia. Dhe e kemi kthyer i marrën si një komunitet që i përket debatit nëse ai grekës është greke. Jo, zotni, nuk është greke. Vunoj nuk ka qenë kur grek, por është atje. Po pse kush e cakton? Sa Petro Marko, zotni, po Petro Marko është historikisht patrioti më i madh. Mund ti thuash atë grek? Ja pra ky, ja pra Fisi Marko. Fisi Marko ka votuar. Prandaj gjithë tentativa që këta tentojnë ta bile edhe në terminologji po ta shikosh. Edhe terminologji ta thot populli i Mariot ka votuar, jo zotni s'ka votuar. Populli i Mariot është një komunitet atje që mund të bëjë një të tretën, një të tretën e votuesve në bashkinë e Imarës, e votuesve, sepse një e treta është gjithë Labria, gjithë pjesa e lumit bregut. Një e treta tjetër është pjesa jugore që ka komunitete dhe ka fshatra. Të lutem tani, do t'i bëjmë analizën. Po të gjithë e bëjmë. Ti marrë i marrë. Po do të ja fjalën zonë Zuljani, një sekondë lutem. Se vjetruan. Jo, po sepse nuk është tentë tjetër. Një sekondë do ta ja, të lutem. Për të vetëm në rrugë. Ecim negociata, ecim për negociata. Për veto ecim, lera me fjalën. Nuk është tentë tjetër, sepse ne futemi në kursin që po nacionohet e drejta e minoritetit. E tham një herë bëni këtë. Kur votues nuk janë minoritar. Okej. Zoti Çaça, tani është e vërtetë. Zoti Çaça pastaj me një herë me zonën Sulin. Është e vërtetë që në momentin e parë, duam apo s'duam, me veprime po themi proaktive që ka bërë policia e shtetit, e cila është pjesë ekzekutive duke pas parasysh Ministrinë e Brendshme, është provokuar po themi një situatë të tillë. Po. Gojet e liga gjasat janë dhe thonë që nëse do ishin provokuar kështu të 61 kryetarët e bashkive, ndoshta do e kishim gjithë pasekurave. Po. Duke thënë që shikoj se kam kaq vota
Do na japësh kaq lek për këta vota e tjera e tjera, nëse është kështu gjithmonë, po flasim me aq sa dim në këtë moment, sepse procesi tashmë ka hyrë në pjesën e tij më të rëndësishme finale. Kemi të bëjmë një gjykim zakonshëm, ka dëshmitar, madje po procesi po bëhet shumë interesant me dëshmitë që po jepen. Po. Dhe mund të kemi dhe surpriza. Ajo që është rëndësishme këtu dhe kishte edhe për zotin Suli, nëse Greqia realisht ka këtë lloj problemi sepse po cënohen të drejtat e njerëzit, po. Dhe zotit Beliri nuk po i garantohet një proces i rregullt ligjor, unë do ishte realisht të bëhet një luftë shumë e fortë nga Greqia, po edhe nga Bashkimi Evropian, në mënyrë që ati zotris atje, ti garantohen të gjitha, po themi, ato të drejta që ka një proces dhe rregullt ligjor në konformitet të plot me Konventën Evropiane e Drejtëve të Njerëzit. Në mënyrë absolute, atë njeriu thjesht, jo më një personi që duam apo s'duam, jam dakord, është i zgjedhur me votë. Pastaj pjesa tjetër, ka apo jo vepër penale në rastin konkret me ato të korrupsionit aktiv të zgjedhjes, ta mbaroj, lutem. Ka apo s'ka, kjo është për t'u parë tashmë sepse thash, jemi në gjykim të zakonshëm dhe po bëhet një gjykim, po themi themeli, sepse një hetim i gjithanshëm gjyqësor që po bëhet në proces. Dhe nëse ka shkelje të drejtat e njeriu, nuk ka vetëm për zotin Beleri që ngritet zëri. Nëse ka, ka për gjithë qytetarët e qytetit. Nuk mund ta themi që ka vetëm pra, po pra, po pse nuk ka ngritur zërin asnjëherë Greqia që po cënohen drejtat e njeriu në Shqipëri dhe vetëm kur është rasti Belerit. Ose ka ose nuk ka. E para kjo, e dyta, kjo është shumë e rëndësishme ky moment. I kërkohet zotit Rama që ta zgjidhë këtë situatë. Nëse do ta zgjidh, është një precedent i rrezikshëm. Atëherë realisht të gjitha, po themi, palët të cilët duam apo s'duam opozita e tjera etj, të cilët e kanë atëmuar faktin që edhe Spaku menaxhohet nga zoti Rama etj etj, nëse do ndodhin gjë të tillë është precedent i rrezikshëm, sepse për çdo lloj momenti më pas presupozohet që në dorë drejtsinë ka zoti Rama dhe me një rënd të lapsë mund ta bëjë atë. Po, mund të jetë kjo. Zoti Rama mund të ketë pasur realisht interesa që ai zotëria të ishte prapa hekurave, edhe si një farë akmare personale, quajeni si doni ju. Por ama në këtë moment procedural do të ishte shumë e rrezikshme që Rama do të merrte një njap. Duam apo s'duam, gjyqësori ka qeverisën e saj tashmë. Është KLP-ja, KLG-ja, ILD-ja, janë gjitha institucionet të ngritura tashmë me 140 vota. Zoti Suli. Më ndiqni besoj? Po, po, të ndjeke. Po, po vetëm të lutem, me që jemi në fund, le themi jemi drejt mbyllje, shu një qëndrim final tuajnë. Po, po, nuk mund të le të digjoj ato së mundurirat që digjova tek, jo të zoti avokate, zoti meqe. Po. E para njerë, zotin Beleri e kam votuar dhe në Kuç, dhe në Bolen, dhe në Vranisht, dhe në Kallarat, gjithandej. Sa për djeni, dhe nga goja ime për asnjë moment nuk do t'i fjala minoritet. Po, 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 sepse, po, ka marrë votën Vranisht pa fund. Po, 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 të lutem po, po, zotë sulë, po. Drejtësh. Sepse me ligjin e ri që është bërë në Republikën e Shqipërisë për mbrojtjen e pacisave kombëtare, nuk ka më fjalë zonë minoritare. Çka do të thot, atë fjalë minoritet, aty e thot zoti Meqe për shkak të agjendës vetë. Ne nuk e kemi zënë kur në gojë. I mariotët ndihen si duan vetë dhe nuk i kondicionon dot as zoti Meqe, as njeri mbi tokë. Po ti the se kanë bërë mariotët. Ti the votuan i mariotët. Po pra. I mariotët, nuk është i mariotëve, po i në përkëmbet. Po jo, mos po identifikoj labrin. Labria krenohet me qendrën e lap. Mos ma fut me i mariotët. Thua çfarë dush për i mariotët? Labria është labri, zoti krenohet me të qenur me identitetin e vet lap. Dhe ti nuk e të drejtë ti thuash i mariotët. O lere mos e s'ma gjendi të drejtë. Po jo, po s'mu cëno, se jam lap vetun. S'mu të ma cëno të drejtë. S'mu të më bësh i mariotët grek ti mua, se do ti. Unë jam lap dhe krenohet që jam lap. Intereset e tua ti nuk mund t'im brosh duke falsifikuar edhe një të vërtetë. Po i më bëkë mua i Marioti, si më bëkë i Marioti mua? Më të ndërpreva, hes? Po, po, zoti Suli, po. Hajde, tani, vazhdo. Po lere më se s'mi jep ti leje mua, nga që s'të bëja zion. Vazhdo, po, hes? Po. I kape lekët për sot, i e në regullo, vla, që keme mua, lëm të flasë. Të lutem, të lutem, zoti Suli, mos kalem, kalote, përfundojt e argumës. Të lutem, mos, jo personal, asgjë. Kape lekët, thë? Jo, jo, nuk ka lidhje. Po, kape lekët, thë? Jo, jo, s'ka lidhje me... Qarë thumër... Zoti Suli, përfundojte... Ore, ore, i shetë gjithë si vetja jote ti, o zoti? Ore, i shetë gjithë si vetja jote ti?
Se më puni në rëmë, vini pas qirëve të rëntuaj dhe gjithë shkiti për para ishim të zivet ja juaj. Nuk funksionoj në Shqipëri gjerë në shumë. Pa tjetë e komuniteti juaj kështu funksionoj, po të kju. Ndërsa ne, si do mërë, ne të laboris, ne të laboris i dashur. Një sekund, meçaj. Nuk dijem ka që ne të kur rëntuaj, të dish. Meçaj, e më që të dish, të dish. E, kemi dhe prova për këtë punë, kemi dhe prova për këtë punë. Mos gatro dëllënjën me rushi. Po prandaj pra mos e personalizoj gjën. Zoti Suli, do duhet ta ndërpres se ka rënë gjëra personale. Po ta dëgjoj. Kalon vetëm sa ti dëgjoj. Ai mori me këtë meç aty do të thotë. Çfarë do të thotë? Një sekond po tani ai. Ai doli çau çau kordua. Një sekond lutë meçaj, meçaj. Meçja mori lek. U çau kordua, s'ka ku tema meçaj. Po s'ka argumente, çfarë dëgjosh po tani? Vetëm argumenti Zoti Suli, vetëm argumenti asgjë personale me të ftuarit. Po. Të lutem, o Denis, nuk ka në gojën tonë minoritetis minoriteti, po në përkëmbet vullneti i Mariotve, dhe me që a izotria nuk kupton nga ligjës e shë ekspert betoni, edhe Kuqi dhe Bolena janë pjesë e bashkis i marë dhe quen votus dhe banuës në bashkin i marë. Dhe ata që kanë votuar... Po jo i Mariot, po qënë? Po jo i Mariot. Po jo i Mariot të flasë, mor. O jo, mizë, o mizë, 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 thuaj që të duash ti, votu si bashkis të i marës thuaj, po mos më thuaj votuaj një Mariotët. A te po thot, po, Zotë Suli, edhe njerë, shëtësi... Ndryshoj konceptet pas të ja. Se nuk ka rëzim nga pymë, a i ministri grek për labrin do njerë, për kundra zi. Nuk ka rëzim njerë për labrin a i, ministri grek. E në ata kryetarët e bashkive që flistin për vorë më pirin, nuk kam fond do njerë për labrin. Se ju i Mariotët i quni grekë dhe prandaja gjithë politika greke nga ka erdhe dhe po nga mbron të drejtat e njeriut në Shqipëri. Të cënuara, se këto të drejta në dropull nuk janë cënuar gjë në dropull, janë respektuar në dropull. Po juve, ju tha barku për drejtat e njeriut të qytetarit në Shqipëri, e pa dëgjuar në njeri një gjithë tjilë. Ore, me kë flisë njëre? Me kë flisë në mërë? Me kë flisë në mërë? Me që pas ka dalë Greqia të mbërë drejtate njeriut në Shqipëri? Të lutë, me që le të mbarojë tani se jemi... Drejtate atyre që i kërkojnë dim. Oke, Zotë Suli, përfundoje të lutë. I Mariotët e Kuqit të kërkojnë dim ty. Së të ka kërkuar ty i Mariotët i Kuqit në njerë. Ata që janë kusha përkërja po. Ore, o, Denis, të lutem, do më lesh të flasë, e kjo është normal, mërë buri, ka dalë zinë. Të lutem, përfundoje, lere më sumer me meqen, të lutem, përfundoje përgjigjen, po, meqen, të lutem, se jam në fund fare. Nuk ke përgjigjen, jam në fund, lere, jam në fund, po. Po, përfundoje, Zoti Suli. Zoti Beleri nuk kërkon në asë një diferencim dhe asë një gjë. Kërkon një proces të regut ligjorë. Dhe barazi për para ligjit si të gjithë shtetasit e tjerë dhe prezumimi pa fajsis. Asë një gjë më tepër, të një gjë të të greqia. Oke, falemderi, falemderi, Zotë Suli. Kam vëllë dy lidhje, falemderi. Zotë Suli, të falenderoj. Lidhem shumë shkur dhe me Zotin Guri për ta përshëndetur. Diçka të fundit, lutem dhe pastaj me dy kolegët gazetarë. Zotin Guri, po, debati është i fort këtu, kështu që ne kemi hapsirën demokratike ndryshe nga ju. Nuk e di si e kanë parë shqiptarë, shumë shkurt lutëm, si e kanë parë shqiptarë të çështje? Është një çështje shumë e ndjeshme, sepse, si që thash dhe më herët, kjo gjë rëndon në jetën në të cilin e të styre, edhe faktikisht Greqi rëndon sepse e vuajmë këtua e 30 vjetë të çështje, si që thash më herët, e vuajmë të këtë komendat. Edhe është absurde që të kesh fmi me shtetësi greke të kesh bashkëshorët ose bashkëshorët me shtetësi greke dhe mos kesh dokumenta. Apo të presësh me vite të rradhë për të marrë një leje qëndrimi. Kjo në të kontekstin përgjithësve lidhë me jetesën tonë. Në anën politike, është që që i takon Shqipëris, pra Athinë zyrtare dhe Tiranë zyrtare, të gjenë gjuhënë dhe bashkëshorët. Në qëse kjo nuk ndodhë, atëherë Greqia ka gjithë dretën saj të përçëdoj apo të vendosi veto si që ka ndonë të kaluar. Nëse kjo do të realizohet, në bëndë për të parë në vijim. Gjithësi, atë që unë do të citojë adresë është që me keqardhje konstatojmë që në bas 3 dekadash gjithë shka rëndonë në shpatullat tona. Dhe kjo ka sjellë dhe reduktimin masiv të numrit lartë të bashkëtetarëve tanë që të një Greqi. Ndërkohë që para 2 vjetës flisim për 600 me 605.000 shqiptarë, aktualisht, zyrtarisht nga Ministria e Meritorit të Greqisë, flitet për 380.000 shqiptarë me leje qëndrimi, pra kemi një përgjysmim. Dhe kjo vjen për dy aspekte kërësore. E para,
pavësi totale e administratës greke për të pajisur me lejë qëndrimi këta shteta së cilës kishin mundësinë për të ligjëruar, pa nuk kanë ndihmuar vet, ta themi linjën e tyre të prodhimit, siç ka qenë Bishkeka, siç po aplikohet automatikisht me Bangladeshin e vende tjera, dhe së dyti ka qenë situata ekonomike e cila i ka dhënë hapësirë shtetit në Greqi, të emigrojnë në një vend tjetër bashkinë evropian, ku aty si për habi për një fat kohor 3 maksimum 6 milionë ta pajisin me leje qëndrimi dhe fatmirësisht apo në gjykimin e tyre konstatojmë që mbas një periudhe kohore të emigrimit kryesisht ata që kanë emigruar nga vitet 2013, 2016 e 18 aktualisht po rikthehen në Greqi dhe po investojnë këtu në pasuri të paluajtshme. Okay. Saqë investimi i shqiptarëve në Greqi arrin në maksimum mbi 20% të tregut të vendas me pasuri të paluajtshme. Bravo, bravo shqiptarët në Greqi për mirëqenien e tyre. Ndërkohë, falenderoj zoti Gurin, unë rikthehem me dy kolegët. Ndërkohë kemi edhe një Ferdinand, duhet ma sqaros pak, është një dokument që më ke sjell nga arkiva e policisë italiane, mos gaboj, që flet për Petro Marko, shumë shkurt. Jo, nuk ka shumë rëndësi. Më ka rënë në dosja Petro Markos. Mirë, është në italisht dhe po e përkthej unë. Është ideja që Petro Marko në atë kohë me fjalë nuk ushqente sentimente për grekofili, për kundrazi nga është një shqiptar 100%, po nuk ka rënë si kjo se e konsumuam për historinë e vjetër. Pra me shqiptarët e Himarës. Petro Marko mos më ngatro, të vinë këtu te pika 100%. Kështu që, po. Te pika ku po. Shiko. Ka dhe një gjë që duhet parë pak me kujdes. E ke dëgjuar vetë që thot Petro? Ja, ku e thon italian. Ti vetë ke dëgjuar vetë? Jo, se kam dëgjuar, po ja ku e thon italian. Mos më ngatro. Nuk ka rënë, nuk ka rënë si kjo. Dgjoj. Ideja është të rikthehemi pak në momentin kur Rama ju vërsul Belerit. Po. Sepse u duk si anakronizëm për shumë kënd. Rama vinte nga një pritje madhështore në Greqi. Që bërë qoj ato pikturat e veta, ishte familjarisht, e pritën gjithë. E pritën faktori politik, grek, jo gjithë. Pra, pritja ishte madhështore. Me njërë, më mbrava kemi, pak ditë para zgjedhje kemi atë lëshimin kundër Bejlerit, dhe mbrava kemi arrestimin e Bejlerit. Tani, pse kjo prishje ka që çuditshme në grekët? Unë të t'i vëm një pikë pyetje. Për mendimin tim, ka dy mundësi. E para, një populizëm ekstrem i kryeministrit, se ishte para zgjedhjeve për të marrë atë që ja goditi grekun. E pra sysh të populizmat të zakonshëm që i bën gjithë. I bën Vučići, i bën Rama, i ka bërë Berisha, i bën grekët. Dhe, që ndodhë? Po ka dhe një çështje tjetër. Pra Rama u prish, u duk si kur një prishje artificiale, provokoj një prishje artificiale me grekët. Por kemi një gjë, pse e bëri? E bëri për këtë populizmin para dy dit para zgjedhjeve, për të fituar 5 vota, apo e bëri ta zëm për një gjë që unë mendoj për çështjen e detit. Më shikoj me kujdes, më dëgjoj me kujdes. Çështja e detit ka vajtur për Shqipërinë në ca pika, ku neve mund të ndëshkohemi. Pra ka vajt një, në një, po të bëjmë një panel këtu dhe ta sqarojmë, holësisht, çështja e detit është bërë tani minë, me saatë për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Pra, mos ky njeriu me anë të kësaj që i lëshoj, një më pomendoj unë që i lëshoj... E ktheu prapë negociatën pikën zero, po thua. E ktheu historinë e detit në kalendat greke, njëkohësisht, sepse u duk si e pa pritur, të kam pritur në Greqi si princi prallave, ku di unë i shkreti. Dhe ndodhin këto histori, nga ana tjetër. Po të shojmë si veproj Micotakis. Dhe ai veproj si të thuash direkt mbështeti Belerin, u duk se edhe kjo e bënte për populizm, zotëria, dikush tha një historit bugur që tha në Greqi, tha vetëm një zë që dori kundër kësaj, kundër Belerit, tha e masakruan, pra kjo fitoj një mbështeti populore me këte histori. Kolegu nga Athina, po. Pra, interesi i Micotakisit mund të ketë për të shfrytëzuar politikisht edhe aji. Tani, në gjithë të histori, rëndësishme është kush po e pëson. Po e pëson integrimi i Shqipërisë në Europë. Po e pëson shqiptarët e thjeshtë. Pra nuk po e pëson as Micotakisi, as Edi Rama, as kusht tjetër. Po e pëson shqiptarët.
Kjo është ajo që besoj që duhet ta kuptojmë dhe që mund të ketë pjesë të vërtetës brenda. Faleminderit Dervishi, shumë shkurt Stavri. Si minoritar nuk do të lëmë shumë se 30 sekonda. Patut kjo. Petros tani, do të thonë që e pranon italianën në zonën e Marsit greke, thotë nuk ka sentiment, nuk ka sentiment grekofile. Por nga kjo pikpamje konsiderohet një shqiptar 100%. Stop deri aty. S'mund të bësh dot komente sepse unë kam jetuar, ju se keni jetuar, me të s'keni biseduar, kështu që nuk ka nevojë komente. Mirë. Ato që dua të shtoj në këtë këndvështrim. Por ne kemi Vasilaçin, edhe arkiva italiane nxjerr Vasilaçin, nxjerrin filo grek, të paguar nga grekët që bretën tatin ndaj ne themi komunist. Iku kjo. Kemi një argument tjetër të luftës 20-s, luftës tani do të dalë inxhinieri. Të 20-s që arkiva italiane e thon vet që janë armatosur shokët e Selam Musait me parat greke, me armëtim grek, franceze dhe tjera. Po ti preferojmë arkivave, unë nuk disa them. Kalojmë në ranë tjetër. Kalojmë dominancë. Kalojmë nuk ka rëndësi. Po, ka shumë nga marrëdhënia italo greke. Ky të rast në fundit të fotokopës. Ne ka shumë një të vërtetë. Lumi Vlorës që është labri tipike, nuk mund ta ekuivalentosh me i Mariotët. Dhe kjo është e vërtet që nuk ka nevojë për histori. Inxhinier. Tani, qofse do të dish. Unë di që vunoi nga vjen dhe kryeministri jon. Inxhinier ke fol shumë sot, na lë edhe ne të tjerë. Qofse do të dish. Po, të dhëna statistikat e Bashkimit Evropian për rrethinat e Vlorës janë që grekët kanë dhënë më tepër se 55% të pasaportave greke në zonën e Vlorës. Këto janë statistikat evropiane. Ka në italianët 25%, grekët janë gjithmonë më lart. Flas për zonën e Vlorës. Pastaj për të kuqit, pastaj pyet vet bashkëshortatarët këtu se sa pasaporta kanë. Stavri, ku përfundon kjo histori? Ka një statistikë tjetër që thotë se përfundoi se ska një fjalë vetëm. Thuaj Stavri një fjalë. Pasaportave që kanë dhënë të emigrantëve nga Shqipëria në Greqi janë në këtë zonë ku ata tentojnë të prodhojnë komunitet grek. Janë me bindje. Ë? Tani ata përfundojë mosyrmë në këtë debat, po. Greqia ka, domethënë, problemin e ndjar i masë ndjek në zyrë kryeministrore. Okej, është presidenciale, po zyrë shumë serioze. Është ajo që tha Dervishi, që është që në 1920 në kjo histori. Ka një avancim të zotit Rama, 5 vjetë më para nuk e ka njëhet si minoritet grek i marën, tani i njef, e thot që kam dhe kandidatit tim grek e tjera. Lutem, sepse Greqia do të eqi dhe konceptin e komunist që është minoriteti. Është kërë një koncept komunist që është krijuar në kore komunizmi, i dil nga zona, fute nga zona, do të eqin të koncepte, do fusin konceptet të reja tani evropiane. Përsa e përket tyre pakicatë. Po manipuloj termin tashmë që dështuam me argumente e mbrojtjes minoritare apelerit dhe po dalin me termin e mbrojtjes drejtave të njeriut në Shqipëri, nuk i beson njeri këto tani. Shko, drejtë njeriut... Do të thënë, prandaj nuk i besojnë Evropa ta, sepse janë ca kapërcime, sofizmi, janë sofizma, të cilat nuk kanë pikë argumenti brënda. Okej, pra, do më thënë, Greqia tashmë ka hequr termin minoritar kur gjithë fjalimet që janë bërë në Greqi në Shqipëri, përpara se të merdin goditje nga Komiteti Evropian për këto debate. Kemi arë në fund të emisionin, debatit duket për këto çështje është mjaft i nxehtë në Shqipëri, por fatmirësisht si shta, me që lutem, si shta dhe kolegu nga Athina, në këtë vënd diskutohet me shumë qëndrime të ndryshme dhe janë të mirë pritura të gjitha qëndrime, për këtë arsye përshëndes dhe zotin Suli dhe zotin Guri nga Athina dhe katër kolegët në studinat. Në mirë dhe mirë pafshim.